Bura Zemani dhe Beatrix Ramosa janë shumë aktive në rrjetet sociale dhe zgjuajnë interes të madh të publikut. Dysha morën vëmendje të madhe pas ngjarjeve të ndodhura që në mes kishin Donaldin. Gjatë zhvillimeve të bujshme, fansat u ndanë në dysh duke krijuar edhe grupe me emra që përkrahin burën e pjesa tjetër Trixën. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Këto grupe vazhdojnë me përkrahjen e tyre për dy vajzat edhe sot, ndërsa së fundi veprimi dy të famshmeve shqiptare ka habitur ndjekësit. Fillimisht Bura Zemani ka ripostuar një video që fansat e saj kanë krijuar, duke shkruar hashtagën Team Bura dhe Bura Tors, duke i shoqëruar me një zemër. Nga ana tjetër edhe Beatrix ka publikuar një foto kolaj të realizuar nga fansat për t'i falenderuar. Ju dua Team Trixa, ka shkruar Beatrix. Edhe pse mund të jetë thjesht rastësi, kjo nuk është hera e parë që të dy vajza zgjidhin të njëjtën ditë për t'i dedikuar një postim fansave dhe përkrasve të tyre.